رام فوای سیدان باشه تو کمان چرمن باش بیلی تی نوگه که پوتنسیال نیت بینیره یا یکوش اون نوک موندم مامی پو مفرد مامی؟ Un nuk kam asnjë fëmijë. Të paktën jam e sigurt që nuk kam fëmijë që e flakin tutje dashurinë time. Sa sjellje e shëmtuar. Do të hap këtë mjet përfundimtar dhe të marr Pokemonin që më pas do jetë e imja. Necros me gjithashtu, do jetë e imja. Të lutem, ndalo! Nepi! Njerëzit duhet të ndihmojnë njëri tjetrin, mami. Për këtë arsye jam këtu. Që t'ia tregoj asaj gjithashtu. E di se çfarë duhet të bëj që të shpëtoj Nepin. Dhe të shpëtoj nënën time gjithashtu. Nepi? Nepi? Nepi, të lutem, më që kuto që mamaja ime të jetë. Ne duam që të mbrojmë Lolën, por ajo dëshiron të kapë Necrozmën. Vetëm që në këtë mënyrë, ajo të mbrojë Lolën. Është hapësira përfundimtare. Mami! Ja ku jam, vajza ime. Vrapo me një herë. Ajo gjë është një përbindësh. Ajo që jam emër në Krozma. Në momentin që u zgjua, ajo fluturoj me tërbim. E shkatëvoj gjithë shka vetëm një qast. Mami! Nee!
Nebi!